E kuptoj, mirë, por pam një foto tjetër që ka shpërndar Zoti Kurti bashkë me Zotin Rama me Arben Taravarin, kreun e Aleancës së Shqiptarëve. Taravari. Taravari, çfarë po kur disin ndoshta jashtë vëmendjes tonë, po negociojnë diçka, po kërkohet një kandidati për bashkët Shqiptar, për president, çfarë po ndodhë? Po, në fakt, po t'ishte ndoshta vetëm me njërin prej këtyre liderve, takimi me Zotin Taravarin, ndoshta do ta interpretoni më lehtë. Por duke marrë parasysh se bëhet fjalë për dy liderë që kanë qëndrime paksa të ndryshme, atëherë ndoshta edhe pak më i rëndë është interpretimi se për çfarë ka mund të ishte takimi dhe jemi në një moment kyç para vendosjes së koalicioneve parazgjedhore dhe për këtë shkak edhe çdo takim që bën Taravari apo Aleanca për shqiptarët me çdo kënd merret si simptomatike dhe si shenjë se me kë do të shkojë ajo në zgjedhje sepse është vërtet një determinuese serioze për atë se si do dalë rezultati në zgjedhje. Nëse do shkojmë me opozitën apo nëse do shkojmë me pushtetin dhe për këtë shkak edhe është simptomatike, mirë po fakti që ka mbështetje nga dy lider shqiptar, nga Kosova dhe nga Shqipëria për një parti politike, për një individ kryesues e një partie politike shqiptare Maqedoninë e Veriut tregon interesin e të paktën të dy paleve për zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut në përgjithësi. Pra duke që këto zgjedhje do të ndjeken me shumë interes, shumë më shumë se sa ndoshta herave të tjera dhe do shihet nga afër se si do të performojnë shqiptarët në përgjithësi. Pse mendon se është ky interes më i madh tani? Ndërkohë që Maqedonia në fakt duhet thënë se është në një pozitë. Se më duket që për herë të parë ka një rrezik serioz për pushtetin. E kuptoj. Po, vlerësoj se të paktën në një moment të tillë kur kemi tre parti politike që kanë patur ndasi të thella apo që kanë qenë të ndara nga një parti, pastaj kanë dalë si fraksione, domethënë se ata kanë arritur që të gjejnë një gjuhë të përbashkët për të krijuar një koalicion, kjo tregon seriozitetin e determinimit të tyre për të përbashkët për ta rrëzuar pushtetin apo kushtimisht partinë BDI të Ali Ahmetit, e cila ka shumë gjatë kohë në pushtet dhe kjo duke marrë parasysh edhe sondazhet edhe faktin që VMRO-DPMNE-a ka shumë gjasa reale që të rikthehet në pushtet, por edhe faktin që opozita shqiptare gëzon shumë simpati të paktën nga sondazhet e fundit që kam parë, kjo e ka bërë edhe garën shumë interesante dhe shumë më të fortë dhe pritet të shohim nëse përfundimisht opozita sepse ka patur tentativa të tilla edhe në zgjedhjet e kaluara dhe me rezultate të ngushta ka fituar BDI-a para domethënë opozitës, mirë po tani do shohim kur kemi të bëjmë me tre subjekte ose kushtimisht edhe me mbështetjen e vetëvendosjes me katër subjekte politike dhe realisht nëse kësaj vlere i shtohet edhe në Aleanca për shqiptarët mund të jetë një rrezik serioz apo thjesht BDI mund të rrëzohet nga pushteti dhe këto parti politike shqiptare që të gjitha mund të jenë pjesë qeverisë arshme, po gjithë to janë supozime, pa patur ende diçka konkrete në aspekt të koalicionit apo zyrtarizimit të Aleancës për Shqiptarët. Pra, mendon se më shumë ka qenë për të çuar Aleancën për Shqiptarët në opozit, në koalicionin opozitar, një përpjekje e tillë. Në fakt nuk do thoja ashtu. Apo për të krijuar një front, po, në fakt nuk do thoja ashtu, sepse Aleanca me LSDM-n dhe BDI-n për të përballur me një rrezik siç e konsiderojnë VMRO-DPMNE-n për integrimin e Maqedonisë. Po në fakt është edhe ky element, çështja e VMRO-DPMNE sepse nuk mund të jemi të sigurt se si do luaj ajo nëse eventualisht e fiton pushtetin sepse kemi të bëjmë me një strukturë e cila ka dalë nga fuqia e ish kryeministrit Nikola Gruevski për të cilin shqiptarët kanë patur shumë urrejtje sepse në mënyrë direkte ai ka thënë e ka dëshmuar thjesht që nuk i do shqiptarët. Ndërsa tani e kemi zotin Mickovski i cili pohon që nuk është i tillë se ka respekt, ka simpati edhe për qytetarët shqiptarë dhe se do bashkëpunonte me to, do krijonte koalicion edhe me partitë politike shqiptare, mirë po nuk mund të merret si diçka thjesht e gatshme sepse asnjëherë nuk e dim se si kjo parti vepron sepse është shumë e paparashikueshme dhe ndoshta paparashikueshmëria e VMRO-DPMNE se bën edhe gjithë procesin zgjedhor të këtij viti shumë të paparashikueshëm edhe për këtë shkak edhe është zgjuar interesi, duke marrë parasysh edhe interesin e SBA-ve për të luftuar të korruptuarit por edhe
interesin e bashkimit evropian që të shkojë Maqedonia e Veriut përpara me ndryshimet kushtetuese, me reformat, është e qartë që do duhet të ketë një radhitje të shëndosh të forcave në qeverinë e ardhshme në mënyrë që të shkojnë përpara këto reforma, sepse realisht me VMRO do PMN në pushtet, ndërkombëtarët do ta kenë shumë të vështirë që t'i çojnë para gjithë ato marrëveshje që i ka bërë më herët LSDM-ja, qoftë me Bullgarinë, qoftë me Greqinë. Për i kanë faleminderit.